tha kur thiret e zani, për ditën e gjuma lejeni çdo gjë. Dhe nuk thot shkoni për gjuma, po thot nxitoni për shku për gjuma. Fjala këtu bëhet për meshkujt që kanë kalu moshën e vogël, edhe që janë banues të atij vendi, edhe nuk i pengon diçka si smundja apo diçka e kësaj gjëje. E kanë obligim kur thirret ezani i gjumas me lënë çdo gjë me armë gjuma. Obligim taksative me Kur'anin famlart. Idha nudi e le salati mi jo mil gjumati fes au ila dhikrillah. O dhe rulbej. Tha lejni trektin, lejni çdo gjë dhe bëni pjesë e gjumas. Interesante është se nuk thot shkoni për gjuma, po thot nxitoni për gjuma. Pra aq me vlerë është se Kurani s'ka si fjali, s'ka si presje, s'ka si pikve se ka vlerën e vetë kur ajo përmendet. Aq shumë vlerë ka gjumaja sa thot nxitoni për gjuma. Do thushti si me nxitu, nuk është ideja me nxitu për shku me vrap. Se kjo në fakt nuk lejohet për namazin, sepse në kohën që njeriu vrapon ose ecën shumë shpejt, rahjet e zemrës nuk e ndimojnë që të fali një namaz qetë. Nuk është kjo ideja se me tekste tjera ajo është ndalu. Ta kur shkoni në një rast tjetër profeti për të falë, shkoni me madhështi dhe me qetësi. Nga ajo që arrini, faleni, ajo që ju ka ikur, plotësojeni. Po ku është ideja nxitoni, nxitoni me fjalë punët, ti keni mbyllë më kur vjen ezani për shku për gjuma. Nxitoni pra ti mbyllni punët, çdo gjë, tregtin apo çdo gjë që ke apo takimet apo gjitha gjërat agendat që ke, se kur vjen koha e xhumas ajo do mvlerësu për shpirtin tat për jetën tënde. Por sa kërkon, shikoje tani Zotin e gjithësisë si e mëson njeriu dhe është për të ardhur keq vëllezër motra nderuara, ju begatoft i madhi Zot që neve nuk po e marrim ashtu siç duhet këtë mjalt. Se i herë na shef në ekstrem bëjmë 3 ditë si devotshëm, 3 ditë tjera të javës, 4 ditë dalim fare e kemi mendje nga dynjaja. Asnjëherë s'po e kuptojmë që Islami është ekuilibër dhe jeta kështu është e ndërtuar. Qofse nuk e praktikon Islamin real kështu siç është, gjithmonë do ngjelesh i cunguar. Thot pasaj feida khudiyati salatu fantashiru fil ardi fabsagu min fadlillah. Tha mbaroi namazi, po, por i deri për akşam thot njëri në xhami, jo. Po shkoj në shtëpi e po flej deri mbas jasie. Jo. Fen të shiru vel ardi, faptogu me vallella. Tha shpërndaoni mbas i mbaron namazi, kërkoni begatit e kryusit gjithësis në përtok. Si sa interesante që është. Pra dhe nëzitoni gjumaja vlera. Po të qofshin fali madhi zot, po kur mbaron namazi mos u bën përtac. Mos të bëj gjumaja që mos t'jesh aktiv me jetën dhe pozitiv. Kur mbaron dhot namazi shpërndauni në përtok. O musliman dhe muslimane, kërkojni begatit e pafund me të sundusit gjithësis që janë në përtok. Dhe dhoj një pjesë e djetarve të komentuzve të Kuranit, më qovë se shdo dit i ka risku në vetë, i ka 70 fish risk më shumë dita gjuma. Ke i madhi zot i qofshin falë ati shkurt, ke i madhi zot i qofshin falë, dita gjuma është me peshtë madhe. Si me thonë, si që është vendos nata kadrit, si që është vendos nata kadrit me vlerë nga gjithë mujë Ramazanit, apo si që është vendos specifika e mujët Ramazanit me 11 mujët e tjerë. Kështu është vendos zëtë gjumaja, dita e premë dhe në krasim me ditë e tjera. Këto janë një loj bonusi, një loj mirësie hynore që i madhi, zotë i qofshin falë, donë me na gjithë se bebe neve, me na falë, me na mëshiru, me na dhonë nga begatit e titë pa numërta.